Tu kemi laptop Panasonic, që të pestenjish, që puno me Windows XP. Ajo që dhe ju të regoj është që wireless ishë që aktivizuar. Për të marë internet, s'kemi as fisha as gjë siç e shihni, internet. Për të marë internet do përdorim këtë USB-n e Eagle-it. Është një USB 3G, është një modem 3G. Ta hapim këtë tani. Ne do shihim që është bosh. Tani, këta janë të numrat në ofertë që shpërndan Vodafone në përru. Kjo thot 50 minuta, 1 giga internet, 200 SMS Vodafone. E tjere tjere. Ndërsa modemi është ZTE. Tani marim të kartën. Nuk është përdojnë në iherë. Këtu ka edhe pinin. Pini është 1020. Tani, e marrim të kartën. Si që shikoni është Vodafone. E fusim të brënda. Kemë modemi 3G. Kemë një kartë Vodafone. Brënda një së të bëja të Telekom. E fusim të. U hap. Pini është 1020. 1 0. Zero. 2 0. I hapim OK. Eagle. Edhe lexon Vodafone Albania. Në të regjistret. Bëjmë asë dhe veprimi. Presim. Erdi mesaj. Ready thot. Nuk e apim. Shofim mesajin që ka ardhë. Open. Mesajin thot. Erdi tjetër. Ok. Shofim këtë që erdi parë. Interneti thot në aparatin tuaj nuk mund të konfigurohet. Vetëm manualisht e tjetë tjetë. Andaj, shkoni të dyqanit Vodafone. Na vjen keq, e kuptuam që ju vjen keq. Kapim të dytën. Të dytën thot, me kënaqësi ju njoftojmë se regjistrimi i numrit tuaj përfundon me sukses. Margrida Limemeti. Power to you. Faleminderit. Edhe rimbushën thot me të paktën 5000 lekë për të vazhduar thot. Në vazhdim dhe përfitoni 100 minuta, 200 SMS etj etj, 3 GB internet. Tani gjejmë ku kemi. Ju përfitua 200 SMS me Vodafone dhe 1 giga internet. Deri nga 18:09 ora 17:18. Shkojmë te connection, i bëjmë connection kartës Vodafone. Tek USB-ja i Eagle-it, op, u lidh, si shifni u lidh. Provojmë të hapim një faqe interneti. Hapim një faqe interneti. Hapim YouTube-in. Vërdojnë se mësët ofertat e Vodafone-t. Vodafone-t, falem dhe e që nëzjodhët. Ok, ok. Ok, përfitoni me Vodafone One-in. Ok. 3 GB e vleshën për 30 ditë. Oh! Kemi 3 GB. Falem dhe e që përfituat 1 GB. Dhe e... Kjo është për rëmbushjet, që kemi tjetër? 130, të e morën vesh, 30 dit, të e morën vesh, mushëm e mesajë. Nëjse.
edhe po thonin, po t'i hapë shtu të shi, u hapë interneti. Që ta kuptoni që është Vodafones. Ja ku këtë Vodafone, IP-a Vodafones. Wow! Me pas ka hostu në lushin Vodafone. Hosted by Luva Group. Tre gëja. Të qan tre gëja. Tre mega tre gëja. Kemi dhe një tjetër, okej, hapim qatë të tjetë. Vime të mesaje. Shërbim internetit numën tuaj është aktiv. Për të aktivizuar shërbimin, përgjigju me jo. Faleminderit. Nuk do të aktivizoj. Ba ba ba, mbylla. Tari hapim dhe i herë. Nusë të bëja iglit me kartat e Vodafone-t. Ti pusim i testu me saj të regëz Vodafone-t unë mes Tiranës. Ta testoj me munihun, me munihun, me munihun. Ta testoj me munihun. Se kam fort me qef. Download your 03 mega. 1 mega. 2 mega. Tregë e shqiptarë 2 mega. Kim që kodin saj, dhe do të sa mirë. Security, settings. Dhe të nërëm disconnect. Në të këtë. Tak. 1, 0, 2, 0. 1, 0. 2 0 Ja këtu e pam. E kjo këtu e 1-0, 2-0. Fjo, Vodafone, power to you. Ja njërës mirë. Ja që të ngushet më ndja. Ja ku ja rekordet. Bëjmë disconnect. Edhe hop, disconnect. E gjithë të nga vene. Thot no device.
no device converted. Taps the device. Ashtu. Card has passive Vodafone.